Për pare se sa ne të dilim në transmitim të drejt për drejt, me një diskutim që Arioni po bënda në lidhje me atës se qëfar kishte dëgjuar për lojet të ndryshme të meditimit. Sa lojet të meditimit kemi? Po, egzistojnë bi 110 lojet të meditimit, dhe me thonë wow. të, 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 të pranuara, zyrtarisht, dhe të gjitha meditimet, të janë teknika, kur themin e lojet të meditimeve, janë teknika të meditimeve, të cilat në ashtirë neve në dimenzionin meditativ. Egzistojnë vetëm një dimenzion meditativ, a i dimenzioni ku ne, e, si që thotë vetë fjala, transhendere të e, kalojnë për tej, të gjitha këta teknika kanë për qëllim që ne të shkoputim nga të menduarit. Janë thjesht rrug të ndryshme. Ja, janë rrug të ndryshme të cilat qënë, qënë të, të kroma. Do me thonë, shumë rrugë që në, në të njëtin destinacion në Rom, dhe ne, që ne të përjetojmë atë gjendjen uh, meditative sepse jo për se cilin është e përshtachme një teknikë, dhe ti mund përshemë të mësosh disa teknika, unë përvesoj 60 teknika, po tre prej atyre janë ata të preferuarat e mi, dhe ati e gjenjë vetën më shpejt. Kolegët e mi preferojnë ndo një teknik tjetër. Ne jemi të ndryshëm, kështu që edhe... Cilat janë teknikat më të përhapura? Teknika më e përhapur është e vipasana, dhe më thonë të qëndruarit në qëtësi, të vëzhguarit të frimarjes, arti të vëzhguarit, jo se qëfar vëzhgojmë për mënira se si vëzhgojmë. Sepse të vëzhguarit si koncept dhe përqëndrimi i vëmenjës në zonat të caktuara, apo objekte të caktuara, apo qëfar do që tjetë, janë pjesë bazike e mjështrimit të meditimit.